Subhanallah. Për para, në fajsoshin fejen, kur kishe dhe një problem, thërë, no, qka me bove, poplu jonë pa shkollë. Ne pa shkollë, e tash këto me shkollë e kënaqë. A më qirak në bonë. A shkollë e madheve, shkolla pa eduka, shkolla pa din, i shkolluar i pa ullë para hoxës në mektep, a është i devijuar në qitë i shkolluar. O vlezër të dashu, qitër është shkolla, qitër është edukata, edukat, terbije, subhanallë, anit i, banu mjek, banu inxiner, banu deputet, minister, kryeminister, kryetar, mos haro, se ti e njeri, mbaj ato qka është e vlefshme pra njeri, njeriu kur del ka njerëzia, ka njerëzilloku, si a vlejnë, as shkolla, as kurgjo, ande edukata, o vlezër të dashu. Dituria, pa edukat, është si kur shiu me vërshim. Kur bjen shiu me vërshim, shkatron. Prandaj, një djetari ka thonë të birit vet, o, biri im, e ka këshilu birin e vet. Ka thonë, bane edukatën në vend të milit, e diturin në vend të kripës. Subhanallah. Edukat, sa kur mili, e dituria në tjetë sa kripa, do më thonë pak, ne nuk pretendojmë që pak të dim, ne duhet të dim shumë, të mësojmë, ikra. Por, nëse ke dituri, e s'ke edukat, është shkatrim. Po shifet, subhanallah.